këto në pjesën si për me Aidën, u knoha me ty, po besoj edhe ti u knoha njëjtë, sepse ke shumë një interviste e kanëshme, lezeshme, po besoj që këmë qenë edhe pas ty në tri pytjeve, edhe pas kej ti ushime. Në me thonë ti pitet për qajsh e tregove, po a hapim vej, kështu se shumë këngtar për para, ose fmi kur kanë qenë e preferu, a hapim a? Po, e pika një herë, se që ashtu thonë që është e mirë për vokal, kështu që, po, e pika një herë në në gjesi. Nuk është veç ve, po ka dhe salë soja, ma ndej që këto ki ullin me, opa, me shlag, po, tomatina në krem kuzhinë dhe mustard, kështu që, ma mirë është më përgjithë, se sa me i vonë gratua. Pytja para, Ida. Nga gjitha materialit tua ndërvite që i ki në YouTube, si X-Faktor, klipet apo intervistat, cila është një prej tyre që sikletosh kur e she edhe dëdoje ta largoje? A ka në një tjilë? Po, ka, ka gja shumë. Ama shumë sikletona kur të shë atë pjesën kur kom konkuru në X-Faktor. Aha. Ato fazat e para që jena? Po, krejnë fillim. Që ati kërë më kanë thamë po ose jo, se di sikletovna shumë kërë të shumë vitën, si më kanë te për e lëdhët, edhe pri rrugës edhe u dashtë me më rria të me ko, edhe jom doke edhe keq edhe zdi te për, e që të smoj me po, ka njarë më gusë Naseri edhe Malshan, kërë të bjena i kush me nejt edhe veç qartë na, së më pëlqenë qajsa. A ke kënua të kujtohet, cilën kanë? Një kanë të Mariah Carey, Without You. A, okej, mirë, pështove, pytja e dytë. Atë venë me salë soja nëse nuk përgjigjesh. Kush është një këngëtare, shqiptare që me ndonë se e qanë live-in në dasma ma shumë se te? Në s'ko kanë pyte shumë të rona? Jo. E kanë ditë ata, e kanë po pytjet. Angeli. S'po divra, definitivisht kena shumë këngëtare të mirë në sradën tonë. Edhe ka shumë këngëtare të mirë që kënojnë live, fatë mirësisht. Shëshur zotit. Së dikon me cik, së dikon me cik, valojnë. Nëse nuk e cik, dësh me pip. Shumë kom emra. Okej, mëj me ti cik diso emra, pra. Qo se dante? Okej, labi. Një apo të kërkohet? Labi, më pëlqanë te, për që shkërkohet. Okej. Shumë definitivisht. Okej. Definitivisht. Mjaftan kjo. Edhe pytja e tretë, a më dësh me nga tregu? Cëla ka qenë biseda e fundit në telefon me Naserin? Sada, gutu ma shpejt se marrë njërës në presi në ora një, u dashtë në konë në klanë, edhe unë të grimi, që veç pak, veç pak, veç pak, veç pak. Që kjo, konë, definitivisht. A të pajmë dirë shumë që ishe në ndrimi në arës, a i da ishte knaqësi me të pasë pikrishtu, edhe po besoj që do të shifemi edhe gjatë viteve në vemës, edhe gjatë sezonës e reku, edhe unë me shumë knaqësi e kom marë ftesën, kur më kanë të regu që kom marë të ti, e kom prit me shumë knaqësi. Po gjithë mund, edhe unë falendroj se gjithë mund ke qene hapur edhe gatshme me arë në nim për gjatë to 6 vite sa eksistan kjo emision. Atë të që po, edhe kom me vazhdu njajtë se na pa juve s'kena që me bo. S'mujna me mbjetu në skenë. Edhe na pa muzik s'kena që me bo, dhe pa juve pa intervjistat e juve s'kena emision. Pa ndirë shumë ishte knaqësi. Dhe takovim pas pak me dy persona tjerë, po ashte veçantë dhe interesantë.